mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Ha, bëjnë në gjendje. Bukur, sot ne vazhdojmë akoma edhe problematika tona. Tratarina është trua përveç atyre në shtuar dhe trafiku i mëngjesit. Se sa vin pushusi, do më thënë, bëhen edhe më të shpersi ton, plus edhe orare të shkollave që janë, sidomos tanit e kohë e dregës. Qartë. Po që tani fillon, është sezoni, nuk kemi qatë i bëjmë, por të patë që tërëm këto problematika tona që edhe mundet të japim në inzidje. Si për shumë si rasti sa i zonjë, do më thënë që sa po ka marrë vesh, ose sa i ka parë burin e saj në me një zonjë tjetër, aty i ka rënë të pikë, ka umur ndjenjat komplet. Për shkak se zotria, do me thënë, zotria kishë filluar kote fundit bëndet sa veprime të dyshimta për gruan. Do me thënë që për gruan e ti ishin shumë të dyshimta. Punonte me, që gruaja thosht e fillonte që këtu, që punonte me dy turne, dhe në fakt, nështë me dy turne i bje të marrësh dy roga. Në fakt, aty vite gjysëm roge, një roge gjysëm t'i ku shkonte. Do me thënë, aty filloi grua të dyshonte, derisa e ka ndikë në mbrapa, kur ajo ka parë, do me thënë që zotria kishë një lidhje tjetër dhe e buka ishte se thua të, si pas zonjës dhe koj dhëna, për ta themi që zotria me këtë gruan tjetër, do me thënë që kishë lidhje jashtë martesore, kishë edhe një fëmijë të vogël, do me thënë fëmija me që ishte diku të një muaj, dy muaj, sa po e kishte me tjetër. Tjetër shoku. Dërsa në një makinë është djekur ditën e, ose orët e parë, të më gjithë, po pëse, do që vetë. Si të dhënave jo thuhet, zotria do më thënë i cili pronari makines, ka qënë në supermarë, është supermarës në timi, dhe buka është tu se kishe diku të 3-4 muaj pa u të në rokat punëtorve, dhe a i dyshon e 2-3 nga ta të më të cilës në ndohet të jenë taj, në zjarë i makines. Së shudi? Mirë po përvesh sa i do më thënë kanë marë edhe, pasi ka marë lajmë një sotë në gjezë, më thënë që janë marë dhe 2 makinat të tonajit të rënë. Si kanë marë? Dhe so i kanë marë punëtorët, po, i kanë marë edhe. Po ku i kanë qu? Tani palë, a besoj diku, shyera, me merët vesh, ka të nëjnë garaj, dhe a me nuk i djetë. Hajde gje. I kanë marë punëtorët, besoj, punëtorët, a ti ku të shonë ajë. Po i shpesoj të kanë të më të më thëmë, që se është këshu si që tonë punëtorët. Iku, të tërke? Tërsa 23 kanë kritur një komisariat të tërë alëzët policisë për të bë denoncim për humbin e pashortës të ti. Mirë po, i ka hum gruja? Po, kishte atë zotria, kishte do më thënë, është, si thonë, këto polici private dhe kishte shërbimi diku në 24 orë. Të nesme, sa po shkonë për shtëpi, gruja nuk ishte, e po me mëndin se ka shkuar të shokët e mikë, tjera edhe ose duke pirë kafe. Në drejt nuk i ka ardhur, në darë nuk i ka ardhur, aty do me thënë ka bërë atë në konatat në përmik, në përshok, se mos ka shkuar atje, në fakt jo, ka pridur dhe ka bërë denocimi pasaj që është i kose pa më gruaja mirë, po dhe kanë gjetur ditë një ditë tjetër, do të një ditë në pas, pas i ka bërë telefonat, e kanë marë telefon, se zonje ka pasu pjullu telefoni, po ka ishtë një rast, po ka ishtë me një zotri tjetër, pas i ishte mërzitur pashete, ose martesa me të zotri, ka shkuar me një tjetër dhe i ka thënë një shiko mua mos më kërpo, të tërhi që ato të qak e për. Kishe darbi i shok? Po, kishe darbi i shok, po do vonojmë qik ta një ca vite, ta, këshu që mos më prit kod ta, mos e merë mundimit e më presu ta, se unë kushe di kur vite. Dhe këshu zotri, me më thënë, normalës si ka ardhur mirë, të gjësë e ka për, po, drekën e kemë në frigorifer. Pike zec, na që. Dhe dhe mund të mënë. Ka dhe to largesa këshu. Halle, këtë një tha, halle, nuk i një. Mi më florit, lumë shinduar.